Atëherë është Eksiola ku ndodhesh në këto momente, në cilën anë le themi të godinës së parlamentit? Ndodhemi në oborrin e parlamentit Bruna, ka percepituar situata nga momenti në moment me hedhjen e flakadanëve, fishekzjarëve, por edhe kapsolave nga ana e protestuesve në drejtim të godinës së parlamentit. Dhe me njëherë kjo ka bërë që punonjësit e policisë të cilët ndodhen në ambientin e parlamentit, pra në ambientin ku ne ndodhe në oborrin e parlamentit, ta afrohen në rast se do të ketë një tentativë nga ana e protestuesve për t'ju dhënë në ndihmë edhe kolegëve të tjerë të policisë të cilët gjenden jashtë rrethimit të parlamentit dhe pengojnë protestuesit nëse do të ketë tentativa nga ana e tyre për të futur në ambientet e parlamentit. Përveç se punojësit policisë, të cilët janë me skafandër, por po ashtu edhe me gjitha pajisjet e tjera për të mos lejuar protestuesit, shohim edhe këtë automjet, i cili është një automjet ujhedhës, dhe nëse do të ketë tentativa nga ana e protestuesit, do të përdoret pikërisht ky mjet në drejtim të tyre për të shmangur edhe për të shmangur, si që thash pak më lart, hyrjen e të gjithë protestuesve në ambientet e parlamentit. Kjo është pamja që mund të sjellim, por mes protestuesve janë dhe deputetët e partisë. Kërkuar një distancim të media për të patur edhe terrenin për të ndërhyrë. Edhe janë edhe deputetët e partisë demokratike? Ata të cilët nuk u lejuan të futen në seans, kanë shkuar aty. Janë mes protestuesve? Deputetët e Partisë Demokratike u larguan. Deputetët të cilët janë të përjashtuar u larguan pas tentativave të vazhdueshme për të futur në ambientet e parlamentit, u larguan dhe u bashkuan protestës jashtë rrethimit të parlamentit. Në këto momente brenda rrethimit të parlamentit janë vetëm punonjësit e policisë, forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe punonjësit e mediave që po përcjellin të transmetim të drejtë për drejtë. Pamjet që ne shohim janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët janë bërë gati me mjetet e tyre që në rast se do të ketë gjithmonë një situatë përshkallëzuar jashtë ambienteve të parlamentit, do të tentojnë që të vinë në ndihmë të gjithë punonjësve të tjerë të policisë të cilët ndodhen jashtë të rrethimit të parlamentit, duke mos lejuar hyrjen e protestuesve brenda rrethimit të parlamentit. Po ashtu veç tyre është bërë gati edhe një automjet ujhedhës i cili do të shërbej për të shpërndarë edhe turmën në rast se do të tentohet gjithmonë të thyet rrethimi i parlamentit dhe protestuesit do të tentojnë të hyjnë në ambientet e brendshme. Të paktën deri në këto momente që ne flasim ka patur hedhje të vazhdueshme të flakadanëve, po ashtu edhe të fishekzjarëve nga ana e protestuesve, megjithse të paktën deri në këto momente këto kanë qenë tentativat e vetme të tyre dhe kjo ka bërë që të reagojë menjëherë punonjësit e policisë dhe të mbrin në këto ambiente ku ne ndodhemi, pra në oborrin e parlamentit për të dhënë ndihmë edhe pjesës tjetër të punojësve të policisë për të shmangur hyrjen e protestuesve në obor. Mirë, Eksiola, për sa i përket seancës, është rikthyer energjia elektrike, çfarë po ndodh atje? Ke informacion? Duhet thënë se të paktën nga pamjet që ne kemi jashtë ambientit të parlamentit Bruna, ka ardhur pra energjia elektrike të pak koridoreve, por për shkak sepse situata ka përshkallëzuar jashtë ambienteve, ne nuk kemi aktualisht një informacion se çfarë është duke ndodhur brenda seancës plenare, por nga pamjet që ne shohim dhe në këto momente u amundëson operatori Kudret Plaku, shohim se energjia elektrike të paktën në pjesën e koridoreve të godinës së Parlamentit të Shqipërisë ka ardhur dhe nuk dihet ende se nëse në sallën e seancave plenare ka mbritur energjia elektrike apo ende është duke u rregulluar nga ana e punonjësve të Kuvendit të Shqipërisë. Mbetet këtu parë në vijim, Bruna. Mirë, e qartë. Mirë, ky informacion sigurisht nëse do ta kesh, por do ta shohim dhe ne nëse do të rikthehet energjia elektrike për të vijuar kjo seancë plenare. Mirë, Eksiola.